Dashur bashkëtar, sot, kur Shqipëria duhet ishte një vend që mëson nga Europa dhe vlerat më të mira të perëndimit, vendi ynë bën hapa prapa me demokracinë dhe shtetin ligjor. Edhe pas vendimit të gjykatës së posaçme për të pezulluar zëvendës kryeministren dhe ministren e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, kryeministri nuk u ngrit në lartësinë e një kryeministri evropian dhe të shkarkonte të pandehurën nga prokuria e posaçme. Ka një arsye pse Edi Rama nuk mundet ta bëjë këtë. Belinda Balluku e ka ulur në gjunjë dhe e shantazhon me aferat e përbashkëta të abuzimit me pushtetin. Pra sot kemi një lajm të keq. Në vend që të mbrojë interesat e shqiptarëve, Edi Rama, kryeministri i vendit, zyrtarisht është avokati i një të pandehur për abuzime miliona euro me tenderat publik. Pse nuk ka fuqi Edi Rama që të shkarkojë Belinda Ballukun, por sfidon drejtësinë, sfidon shqiptarët dhe përbuz parimet themelore të çdo vendi demokratik perëndimor? Përgjigja është vetëm një. Ai është në krye të çdo afere korruptive në këtë vend. Edi Rama dhe Belinda Balluku janë bashkë në aferën e tunelit të Llogaras. Kompaninë fituese të tunelit të Llogaras nuk e përcaktoi apo paracaktoi Belinda Balluku, por e paracaktoi Edi Rama dhe Belinda Balluku. Dhe siç ndollen mesazhet e Belindës në telefonin e Evis Berberit për zbatimin e një urdhri të kundraligjshëm të shefit saj, ashtu ndollen edhe mesazhet e Edi Ramës në telefonin e Belinda Ballukut. Kjo është fotografia e datës 3 qershor 2021, fiks 3 muaj përpara se të hapej gara për tunelin e Llogaras, që përcakton qartë se Edi Rama ka dalë dhe paracaktuar bashkë me Belindën e tij kompaninë fituese të tunelit Llogaras, duke i dhënë 50 milion më shumë se sa ç'ishte oferta gjatë garës parë të anulluar. Kjo nuk bën vaki në asnjë vend të Europës, që kryeministri dhe zëvendësja e tij të pozojnë me kompanitë e paracaktuara përpara se të hapin garën, duke shkelur konkurrencën e lirë, po mbi gjitha duke shkelur vlerat e Bashkimit Evropian që përcaktohen si tilla edhe në marrëveshjen e stabilizim asocimit. Askush nuk duhet mendoj se Edi Ramës i dhimbset Belinda Balluku. Fati i saj tashmë është përcaktuar, por ai nuk e shkarkon atë sepse po merr kohë për të mbrojtur veten e tij. A ka refleks më antidemokratik se sa të mos shkarkosh një të pandehur, të mos dorëhiqesh si bashkëfajtor në këtë aferë korruptive, për cilën gjykatat dhe jo opozita thotë se me funksionet e saj si zëvendës kryeministër apo kryeministër ndikon në paracaktimin e kompanive fituese apo në dokumentat e tenderit në nënhetim. Kjo është ajo që nuk bën vaki dashur shqiptar në asnjë vend Bashkimit Evropian, që kryeministri të bëhet avokat i zyrtarit të lartë apo më të lartë në qeverisjen e vendit pas tij, pasi ai merret i pandehur nga drejtësia. Dhe ju siguroj se tenderi i paracaktuar i tunelit Llogaras me 190 milion euro është vetëm maja e icebergut për aferat e përbashkëta korruptive Rama Balluku. Problemi i Shqipërisë dhe i shqiptarëve sot nuk është se kanë një zëvendës kryeministër të pezulluar me vendim gjykate nga detyra për shkelje të barazisë në tendera. Problemi është se kanë një kryeministër të korruptuar që nuk e shkarkon bashkëpunëtoren dhe të besuarin e tij më të afërt, të marrë të pandehur, sepse është bashkëpeng në aferat korruptive me të. Kjo është një e vërtetë që nuk ka bërë vaki në asnjë vend të Europës.
pak ditë më parë ju solla një rast shumë europian dhe shumë të freskët që ka ndodhur jo në Shqipëri, por që tregon për një standard të dyfisht të Shqipërisë në raport me Bashkimin Evropian. Në Europë, politikanët mbajnë përgjegjësi. Në Portugali, ish kryeministri Antonio Costa dha dorëheqjen sapo u përfshi në hetim për korrupsion, pa pritur as akuzë për të mos cënuar dinjitetin e shtetit. Sot ai është presidenti i Këshillit Evropian, ndërkohë që në Shqipëri Edi Rama nuk e shkarkon zëvendës kryeministrin e tij të pandehur për korrupsion, por del si avokati Belinda Ballukut dhe sulmon gjyqtar dhe prokuror duke shpallur veten mbi ligjin. Ajo që sot bëri Edi Rama në fakt është mesazhi i tij që të shpallet i pavarur, kështu tha, është ndërhyrje brutale e gjyqësorit në pushtetin ekzekutiv. Pra, i bie që Edi Rama mendon që pushteti ekzekutiv është i pavarur nga detyrimi për të zbatuar ligjin. Kjo është një diferencë mes moralit europian dhe korrupsionit qeveritar të drejtuar nga Edi Rama. Vendimi i Edi Ramës për të mos shkarkuar Belinda Ballukun është çmimi që shqiptarët po i paguajnë për shkak të një kryeministri që prej datës 31 tetor nuk e ka më veten në dorë. Sot Edi Rama konfirmoi me zë dhe figurë se është një pupac i Belinda Ballukut, e pandehur nga SPAK deri tani për 2 tendra që së bashku shkojnë në vlerën 210 milion euro. Kjo nuk ka bërë vaki askund në Europë, sepse në Europë qeveritë zgjidhen për të qeverisur dhe për të shërbyer qytetarëve nga vota e lirë, jo nga paratë e korrupsionit, krimit organizuar dhe kartelit të drogës. Prandaj dashur shqiptar, ju takon ju, na takon ne, gjithëve bashkë, që të ngrihemi ndaj këtij sistemi të korruptuar që ka ndërtuar gjatë tyre 12 viteve Edi Rama, dhe ftesa ime është të bëhemi gjithë bashkë në foltoren e ditës hënë ora 18 përpara kryeministrisë. Përpara se të përgjigjem deklaratës komisioneres në raport me zgjedhjet e 11 majit, dua t'i përgjigjem fakt një mesazhi që ajo dha në raport me çështjen për cilën unë jam sot në konferencë për shtyp. Unë e sfidoj komisioneren e zgjerimit dhe çdo zyrtar të Brukselit të gjejë një rast të ngjashëm si ky. Të gjejë një kryeministër të Bashkimit Evropian që 3 muaj përpara se të shpallet gara për një projekt rreth 200 milion euro, shkon kryeministri dhe zëvendës kryeministri, takojnë kompaninë private, bëjnë pazaret se si do ndajnë përfitimet nga ky projekt dhe 3 muaj më vonë hapin garën dhe ja japin kompanisë që kanë paracaktuar. Nëse zonja Kos dhe çdo zyrtar tjetër i Bashkimit Evropian na gjen një rast të ngjashëm si ky, do të pranonim që dhe në Europë ka raste të tilla. Por dua të siguroj qytetarët shqiptar që në Europë nuk ka asnjë rast të tillë, sepse Europa, qeveritë europiane, udhëhiqen nga parimet dhe vlerat e vërteta europiane, nuk udhëhiqen nga parimet dhe standarde afrikane. Dhe çdo shqiptar pres nga komisionerja e zgjerimit që në deklaratat e saj, veçanërisht në raport me Shqipërinë, të përcjellë vlerat europiane, standardet europiane, jo të justifikoj korrupsionin e Edi Ramës. Sa i takon deklaratës se zgjedhjet kanë qenë të lira dhe të ndershme, pa dyshim që ndoqa këtë deklarat dhe dua të jem fare i drejt për drejt edhe për faktin se ky pohim është një prej tyre që të skandalizon. Këtë pohim, si shqiptarët janë dëshmitar, nuk ka guxuar ta thot as vetë Edi Rama. Nga kjo deklarat do të turpërohej dhe këtë e kam bindje edhe vetë Edi Rama, sepse është një deklarat që turpëron
këdo që guxon ta thotë. Komisionerja e zgjerimit mendoi se ka detyrimin të jetë e vërtet me qytetarët shqiptar. Ka detyrimin të njohë autoritetin e vëzhguesve të OSBE Odirit që nuk e thonë në asnjë gërm të raportit tyre ato që tha sot zonja Kos. Ky është raporti final i OSBE Odirit dhe unë e risfidoj zyrtaren e Brukselit të na gjej gërmën ku thuhet pohimi që ajo bëri sot krah kryeministit më të korruptuar në Europë me zëvendësin e tij të pandehur nga SPAK. Përkundrazi, raporti OSBE Odirit thot komplet diçka tjetër. Thot se zgjedhjet nuk garantuan barazinë e palëve pjesëmarrëse në zgjedhje. Thot se qytetarët dhe punojësit e administratës publike u intimiduan. Thot që u zhduk vijandarse midis shtetit dhe partisë në pushtet. Pra i përkthyer shqip, e nderuar zonja komisionere, në respektim të standardeve europiane të zgjedhjeve, ajo që OSBE Odiri ka thënë është se zgjedhjet nuk ishin as të lira dhe as të ndershme. Qytetarët shqiptar presin nga zyrtarët e Brukselit që të bëhen zëdhënës të standardeve dhe vlerave europiane. Për fat keq, me qëndrimin e saj sot, tërësisht të pavërtet në raport me zgjedhjet, komisionerja e zgjerimit u bë zëdhënëse e një qeverie të korruptuar, të lidhur ngushësisht me kartelet e drogës, të deformosh realitetin, të mohosh atë që OSBE Odiri e ka thënë e zeza mbi të bardhë, të dalësh në konkluzione të ndryshme nga ai që kanë dalë europarlamentarët që ishin vëzhgues në zgjedhjet e 11 majit, nënkupton që jo vetëm nuk ke respekt për veten, po ky është problem tjetër, po mbi gjitha që nuk ke asnjë thije respekti ndaj ndjeshmërisë të qytetarëve shqiptar. Në emër të Partisë Demokratike, unë ndjej keqardhje që zonja Kos u bë sot zëdhënëse e një qeverie të korruptuar dhe të lidhur me kartelet e drogës. Se çfarë e detyron që dalë jashtë rolit saj, jashtë vlerave dhe parimeve europiane, ju ftoj të pyesni zonjën Kos. Shqiptarët janë mësuar në fakt me deklarata të tilla, tërësisht të deformuara mbi realitetin që përjeton Shqipëria. Shqiptarët për shembull mbajnë mend, jo zonjën Kos, por zonjën Vlautin, që ndërsa Shqipëria kanabizohej, ndërkohë që të gjitha agjencitë ligjzbatuese europiane flisnin për një fenomen të ri në Shqipëri, që po fuqizonte krimin organizuar, zonja Vlautin shpalte se Ajmir Tahirin kampion të luftës ndaj drogës, shpalte se ishte shkatruar 99.9% të sipërfaqeve të mbjellura me kanabis. Realiteti shqiptar shqiptarët e konfirmuan kur Ajmir Tahiri u bë ministri i parë i brendshëm, i dënuar me vendim të formës prerë, pikërisht se kishte lejuar fenomenin e kanabizimit të vendit. Dhe në fund, unë e di çfarë detyron komisionerin e zgjerimit që të qëndrohet në një zëdhënëse të së pavërtetës. Do të bëjmë gjithçka që ta mësojnë shqiptarët dhe vetë europianët shumë shpejt, po për sot po ndalem këtu. Ju faleminderit gjithëve.